Në fakt, nëse mbetemi të flasim për ankimime ato kanë nisur të hënën e javës arshme, në fakt të rikthehemi edhe një avazi të vjetër atë të rihapjes të kutive, por më në detaje edhe për procesin ankimit të palëve për zgjedhjet e 14 maj, do të flasim me gazetarin e politikës Ervin Koçi. Ervin, ka nisur tashmë një proces ankimimi, nga cilat palë janë bërë ankime dhe çfarë anomalish janë bërëtur deri më tani? Logjika kërkon që ankimimet zgjedhore të bëhen nga ato subjekte të cilat nuk kanë marrë rezultat që dëshironin në këto zgjedhje vendore të 14 majit. Deri më tani në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve janë drejtuar të gjitha subjektet, qofshin të vogla, qofshin të mëdha, në bazë të rezultatit të zgjedhjeve, të cilat kundërshtonin rezultatin apo tabela përmbledhëse të miratuara nga KZZ apo nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve. Pasi kishin pretendime të ndryshme, qoftë nga për të fituar një mandat këshilltari bashkiak apo dhe pretendime siç janë ato të koalicionit Bashkëfitojmë, që të cilët kërkojnë pa vlefshmëri zgjedhore në disa bashki të vendit. Anomalitë e vëritura deri tashmë vjet re një në mos gabim njerëzor apo një veprim të dashje nga ana e komisionerëve është transferimi i votave të një subjekti të caktuar politik në drejtim të një subjekti tjetër. Kemi dy raste të tilla, një në Buk dhe një në Mallakastër, ku votat e partisë Zotit Shpëtimi Drizi, PDU-s, i ishin faturuar partive të tjera. Pra në momentin kur u hapën kutitë, u vërinte që fletë e votimit që kishin të sigluar PDU-n, kishin shkuar për subjekte të tjera zgjedhore, ishin llogaritur në tabelën përmbledhëse për partitë të tjera. Në rastin e Mallakastrit ishte interesante pasi 63 fletë e votimit, të cilat ishin të PDU-s, ishin caktuar tek shumatorja e fletëve të Partisë Socialiste. Në finale u bë zbritje këtyre fletëve, por interesant ishte fakti që mandati i këshilltarit nuk i zbriti Partisë Socialiste, por i zbriti koalicionit Bashkëfitojmë, duke qenë se diferenca ndërmjet PDU-s dhe koalicionit Bashkëfitojmë në Mallakastër ishte tepër e ngushtë edhe për pasojë arriti të merrte mandatin e dytë të këshilltarit PDU-ja në këtë bashki. Ndaj anomali deri tashmë duket se janë këto që lidhen më shumë me transferimin e votave nga një subjekt në një subjekt tjetër në tabelën përmbledhëse. Por interesant është fakti që këto fletë votimi janë brenda kutive, pra në ato raste kur janë hapur këto kuti, janë parë këto deformime apo ndryshime të vullnetit të qytetarëve nga një parti në një parti tjetër. Cilat janë, Ervin, zonat elektorale që ankimohen më shumë? Zonat elektorale janë ato në cilat rezultati është më i ngushtë, qoftë për një mandat në këshillin bashkiak, siç përmendëm pak më parë, Mallakastrën, apo qoftë ato për kryetar bashkie. Logjikisht, për kryetar bashkie ka një interes më të madh, pasi është pushteti ekzekutiv i drejtimit asaj njësie vendore dhe përjedhoi Rogozhina dhe Belçi janë dy njësi të cilat kanë diferencë më të ngushtë votave. Rogozhina përkatësisht me 30 vota është ndar fituesi, ndërsa në Belç me 40 vota. Ndaj ankimimet e këtyre njësive kanë qenë disi më të shpeshta apo më të kërkuara me ngulm nga ana e koalicionit Bashkëfitojmë, pa harruar këtu dhe Kuçovën, e cila gjithashtu pati një rezultat të ngushtë. Por interesant është fakti që në këto zgjedhje vendore janë ankimuar edhe ato bashki ku është implementuar teknologjia në procesin e votimit dhe në procesin e numrimit. Çka do thotë, dhe Elbasani dhe Kamza janë ankimuar nga ana koalicionit Bashkëfitojmë në Kas me pretendimin që ka pasur një tjetërsim të vullnetit të qytetarëve në momentin kur është printuar fleta votimi, pasi për ta rikujtuar dhe për të leshikuesit, në momentin kur kryej votimi elektronik, pajisja printonte një kupon ku tregonte se për cilin subjekt kishte votuar. Dhe ka pretendime nga ana e përfaqësuesve të koalicionit Bashkëfitojmë që vota për shembull në Elbasan, vota për zotin Luciano Boçi është printuar në favor të zotit Gledian Llatia. Dhe këto pretendime mbetet për të shqyrtuar ditën e hënë ku pjesë e kutive që do të hapen do jenë dhe tre pajisje si elektronike dhe kuponat të printuar të bashkisë Elbasanit. Ti e përmend faktin që këto anomali janë shfaqur të paktën deri tani për këshillat bashkiak, por pritet të ketë të tilla, le të themi, edhe për kryetaret, pra meqense të hënën rinumërohet Rogozhina dhe Elbasani, dhe përveç votimit elektronik, ku ndryshojnë nga njëra tjetra? Rogozhina ka një, Rogozhina dhe Belçi më sakt, ka një të përbashkët të tyre që brenda kutive të votimit janë dhe ato qendra votimi në institucionin e ekzekutimit të vendime penale apo burgje, siç njihet. Burgu i Rogozhinës është faktor ndikues në rezultatin, pasi fletat e votimit në kutinë e burgut të Rogozhinës kanë ndikuar drejt për drejt në rezultatin
e shpalljes së fituesit në bashkinë e Rrogozhinës. Pasi ajo ishte kutia fundi që u numërua dhe nga avantazhi i kandidatit të koalicionit Bashkëfitojmë kaloi në avantazhin e kandidatit të Partisë Socialiste, çka bëri rdhëktimin e rezultatit final duke shpallur fitues kandidatin e Partisë Socialiste. Njëta gjë është edhe në bashkinë e Belçit, ku gjithashtu kemi burgun e Kosovës së Lushnjës, si quhet, ku gjithashtu janë 22 flet votimi, të cilat kanë ndikuar në mos përmbysjen e rezultatit, por në avantazhin. Belçi është me 40 vota diferencë, duke zbritur 22 votat e burgut të Kosovës së Lushnjës, siç njihet ky institucion i ekzekutimit të vendimeve penale. Për rëdoj, diferenca shkonë 18 vota, 18. Por në të dyja qëndrat ka pretendime që nuk janë numruar drejt votat, madje pretendimet janë më së shumti që flet votimi të cilat janë votuar në mënyrë jo të regullt, janë konsideruar në favor të kandidatit të Partisë Socialiste për të dyja këto bashki dhe kanë kërkuar që të jo vetëm të bëhet rinumërimi, por dhe të bëhet rivlerësimi këtyre fletëve në argumente që një numër i konsiderueshëm fletësh votimi duhet të shpallen të pavleshme. Tashmë, se sa do merren konsiderat nga ana e kasit, mbetet për të parë ditën e hënë, pasi edhe Belçi është pjesë e këtyre kutive të cilat do hapet një numër i caktuar për të parë nëse ka pasur apo jo tjetërsim të vullnetit. Si u vendos hapja e kutive, Ervin? Pikërisht në këtë pikë vlen theksohet që nuk ka pasur një vendimarrje unanime të kasit. Kasi përbëhet nga 5 antarë dhe për të marrë një vendim duhet minimumi 3 vota pro. Për rastin e Rrogozhinës, vlen theksohet që nuk ka pasur një vendimarrje të kasit. Kasi votoi kundër ankimimit sa i përket rihapjes, rinumërimit dhe rivlerësimit të kutive të Rrogozhinës. Për rëdhoi, dy antarët e kasit, zoti Cefa, siç po shohin në ekran, dhe zoti Braho, shfrytëzuan një mekanizëm të kodit zgjedhor ku dy antarët e kasit nën dëshirën për të gjetur prova apo bindjes së tyre për të gjetur më shumë prova sa i përket hetimit administrativ, kanë të drejtë të hapin kutit, qoftë gjithë njësisë zgjedhore. Pra ato vendosen, dy antarë vendosen që të hapin të gjithë kutit e Rrogozhinës dhe të bëhet rinumërimi dhe rivlerësimi tyre. Ndërsa dy kërkesat e tjera sa i përket pavlefshmërisë zgjedhore do të shqyrtohen në një moment të dytë nga ana e kasit, pasi të bëhet ky rinumërim apo rivlerësim, pasi nëse do ketë ndryshime apo tjetërsime votash apo një tabel tjetër përfundimtare, mund të themi që Rrogozhina mund të ketë një kryetar tjetër pas ditës së hënë, pasi të bëhet rivlerësimi, ose mund të kemi një rikonfirmim të kandidatit të Partisë Socialiste. Ndaj është ende një opsion i hapur sa i përket qoftë ndryshimit të drejtimit për shkak të rinumërimit të votave, qoftë për shqyrtimin e ankimimit sa i përket pavlefshmërisë zgjedhore për qendrën e votimit të burgut të Rrogozhinës, çka mund të drejtonte komplet anën e peshore së fituesit. E qartë, mbetet për të parë të hënën në fakt, por që prej vitit 2021 vin duhet kujtojmë që ne kemi dy hallka ankimues, është Komisioni i Ankimeve dhe Sanksioneve, por edhe Kolegji Zgjedhor. Tani sa vlerë kanë këto vendimarrje të kasit në këtë rast, ku pjesa më e madhe e tyre do të përfundojnë përsëri në kolegj? Sa i përket procesit të rinumërimit apo rivlerësimit të fletëve votimit, sigurisht që ka një vendimarrje të konsiderueshme, pasi bëra publike tjetërsimit të votës apo vullnetit të qytetarëve, sigurisht nuk ka se si ta detyroj partinë politike e cila pson nga ky vendim i kasit i drejtohet kolegjit. Pasi në finale, të gjithë shohin që vota një subjekti janë numëruar për një subjekt tjetër. Ndërsa sa i përket vendimeve të tjera, siç janë ato administrative për pavlefshmëri zgjedhore apo për zim vendimi, në finale të gjithë dimë që do shkojnë sërish në kolegjin zgjedhor, do jetë kolegji zgjedhor i cili do thotë fjalën e fundit. Pra, mund konsiderohet edhe një farë shpenzim energjish apo shpenzim kohe deri në shpallën e rezultatit final. Gjithsesi, është mirë që paktën bindjen time që kuti të hapen, është mirë që të bëhet transparencë sa i përket procesit zgjedhor. Nga transparenca nuk i gjen keq askujt, madje ne kemi parë në 2021-shën që u hapën disa qarqe kutitë, disa qarqeve pranë Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, pasi në 2021-shën kishin zgjedhje politike dhe patëm një rikonfirmim të fituesit. Pra fituesi ishte akoma më legjitim, pra Partia Socialiste patë një fitore akoma më bindëse në 2021-shën, duke qenë se kutit u rinumëruan, ishte Berati, ishte Gjirokastra, ishte Durrësi, dhe prodhuan sërish një rezultat akoma më të thellë për Partinë Socialiste, cila kishte dalë fituese. Ndaj vlen theksohet në rastet kur ka dyshime apo pretendime për tjetërsim votash, numërimi i tyre, rinumërimi i tyre nuk prodhon asnjë gjë të keqe. Ndërsa sa i përket pasaj pretendime administrative, sigurisht që do ishte më mirë që të ka përcej kaset, shkonte më një herë në kolegj, pasi më shumë është shpenzim kohe se sa bëre transparencë. Dakor, dhe kur pare shikohet, Ervin, shpallja e rezultatit final,
për të thënë që vendoret e 14 majit janë të certifikuara zyrtarisht. Të shpresojmë që mesi këtij muaji, mesi muajit qershor të shkojnë në ezaurimin e gjithë hallkave ankimuese për të gjitha njësitë të cilat janë ankimuar pranë Komisionit Qendror të Zgjedhjeve. Vlen theksohet që ka një afat sa i përket edhe marrjes së detyrës së Këshillit të Ri me mesin e muajit korrik deri në fund të muajit korrik. Është betimi i këshillave të rinj bashkiak, betimi kryetarëve, marrja e detyrës së tyre, ndaj do duhet që vetë hallkat ankimuese, kasja apo kolegji zgjedhor të përshpejtojnë procesin apo punën e tyre në mënyrë që edhe të zgjedhurit të rinj nga procesi elektoral i 14 maj të fillojnë detyrën e tyre. Dakor, Ervin, faleminderit që na risolle edhe një herë në vëmendje. Ritakohemi bashkë këtë hënën me rihapjen e kutive për të numëruar. Flasim për Rogozhinën dhe për Belçin. Ishte kolegu Ervin Koçi.